pra të përdor kartën e identitetit të tjerë, nuk mund të ketë Jo, e sponsorizime kisha në nga jashtë. sponsorizimin e fake news-eve për të përdorur, jo se sponsorizimin e vetvete në Facebook edhe në këtë. E kuptoj këtë pjesë, këtë doja delja. Dhe janë ca rregulla, por kuptohet që gjitha rregullat në teknologji, teknologjia nuk ka kufi. Duke qenë se nuk ka kufi, gjitha këto rregulla mund të thyen, janë duke thyer dhe janë thyer. Për shtetin shqiptar ose për shqiptarët, për institucionin shqiptar është goxha e vështirë, sepse po flasim për një terren i cili është i parregulluar. I vetmi organizëm i cili u mundua ta rregullonte është Bashkimi Evropian, i cili thjesht nxorri një draft, nuk është miratuar akoma, por kemi të bëjmë me diçka që duhet të jetë rregulluar në nivel OKB-je, pra nivel të Kombeve të Bashkuara. Nuk mund të ketë një shtet i cili mund të kontrollojë ose mund të rregullojë me ligje inteligjencën artificiale. Është momenti që qytetarët duhet ta dinë që jo çdo lajm që shohin, jo çdo gjë që lexojnë mund të jetë e vërtetë. Pra jemi në një moment të jetës tonë që çdo gjë duhet të shikohet. Çdo gjë duhet të shikohet me pikpyetje, sidomos ato lajme të cilat janë bombastike, ato lajme që ndikojnë automatikisht në ndjenjat tona, duhet të shikohet një pikpyetje dhe duhet të pritet. Pra nuk duhet të kemi reagime në gjakdëtësi dhe të shkojmë në pikën ku shkoi Mbretëria e Bashkuar. Pra kishim një reagim në gjakdëtësi, fatkeqësisht u arrestuan qindra persona të cilat ran pre e fake newsit, ran pre e këtyre manipulimeve. Dhe kishim dhe një dëm ekonomik disa qindra miliona pound ndoshta nga dëmtimet që u shkaktuan bizneseve. Pra duhet të kemi kujdes. Nga ana tjetër, dhe partitë politike duhet të jenë më fair. Është shumë e madhe për të kërkuar partive politike një gjë të tillë me njëra tjetrën në përdorimin e informacioneve që ato marrin, sepse ne kemi raste ku dhe lidrat e partive politike bien pre e këtyre mashtrimeve. Pra ju shkon një informacion që një pamje të parë është totalisht korrekt, totalisht i rregull dhe këtë informacion e përdorin kundër kundërshtarit politik. Por në realitet ky informacion mund të jetë jo i vërtetë. Dhe ju bie një barë dhe atyre që merren në politikë, që ato gjërat të cilat i publikojnë, ato gjërat të cilat ju mëshojnë për të dëmtuar politikisht kundërshtarin, duhet i bëjnë një pre-check, pra duhet i bëjnë një parakontroll dhe një sikur është në gazetari, pra duhet ketë treburime lajmi për të qenë i vërtetë. Njëjtë gjë duhet ta bëjnë dhe politikanët, sepse duke u bazuar në këto mund të krijojnë dhe kaos. Ajo që më shkakton, që më shqetëson mua nuk është thjesht ndikimi kush do fitojë zgjedhjet politike. Ajo që më shqetëson është dhe trazirat shoqërore që këto lajme, këto reagime, këto deklarata mund të sjellin në shoqërinë shqiptare. E kuptoj. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Faleminderit nga ana juaj.